Përmes një konference për shtypullthejtësi i sektorit për urbanizëm, komunikacion, veprimtari komunale dhe mbrojtje të mjedisit jetësor në komunën e Kostivarit, Jeton Salia, prezentoi planin e përzgjedhur ideor për sheshin e qytetit të Kostivarit. Salia bëri me dije që konkursi për zgjedhjen ideore të sheshit të qytetit u hap më 2 qershor, kurse në afatin e parapar konkuruan 2 subjekte juridike. Komisioni i përzgjedhur nga kryetari i komunës bëri përzgjedhjen mes 2 projekteve konkurruese dhe u përcaktua për projektin e paraqitur nga ndërmarrja projektuese Bina Arkitektur nga Shkupi. Sot shpallim fituesin e konkursit për sheshin e qytetit, gjë që bërthamë së qytetit të Kostivarit. Komisioni i krijuar nga kryetari për këtë çështje pasi shqyrtoi ofertat e dorëzuara nga subjektet juridike për projektin, përzgjodhi projektin më të mirë për fitues për projektin ideor të sheshit të qytetit të Kostivarit. Fituesi konkursit është subjekti për projektin Bina Arkitektura, për shkak se është më afër programës së cilën ne kemi parashikuar si detyrë projektuese për sheshin e qytetit të Kostivarit. Në projekt shtoja i është parapar lidhja e sheshit të qytetit me parkun e vogël në qendër të qytetit si tërsi funksionale. Udhëheci i sektorit për urbanizëm, komunikacion, veprimtari komunale dhe mbrojtje të mjedisit jetësor në komunën e Kostivarit, Jeton Salia, u shpreh se përgatitja e planit ideor për sheshin e qytetit ishte premtim elektoral i kryetarit Nevzat Bejta, dhe se në vitet në vijim ky projekt do të realizohet në praktik. Në vazhdim do të përgatitet projekti themelor që do të përfshi konstruksionin financiar, afatet e realizimit, si dhe të gjitha detajet rreth realizimit të projektit për sheshin e qytetit.